Sali Berisha jep mesazhin e fortë Bashës ja çfarë thot për partinë e çiftit Meta Kryemadhi. Ish kryeministri Sali Berisha ka komentuar koalicionin PD-LSI. Ai ka dhënë një mesazh për të gjithë elektoratin e djathtë që janë skeptik. Berisha ka thënë se koalicioni i tillë është i etik për largimin e Ramës nga pushteti. Këtij elektorati mund t'i them që alianca e PD-s me LSI-n është jetike për të përzënë Edi Ramën nga pushteti. I them nga ana tjetër që pas Enver Hoxhës, kur shqiptarët nuk kanë pasur në krye një të keqe të tillë, siç kanë Edi Ramën, ka thënë Berisha.